Laboratori I Lushnjes do t'i mundsoj fermerëve në të ardhmen kryerjen e analizave të fitohormoneve. Shqetësimi të ngritur nga ABC News, I dha përgjigje kreu I kësaj ministrie. Ky laborator tashmë është zhvitur dhe është si ajo fushnja që porritet ditëditës. Është gjetur të kryer një kompleks analizash duke filluar që nga insekticide dhe filluar që nga metabolita, natyrisht me ambicie për të zgjuar edhe me fitohormonet edhe me ndodhjes së Aktualisht, ky laborator nuk garanton për sasinë e stimulantëve ngjyrues dhe pjekës të përdorur nga fermerët e Lushnjës. Ndërgjegja e tyre është siguria e vetme. Kush ishte e reja sot? E reja ishte që neve me fjallë mos përdorim shumë hormone, ke prasysh dhe të mbrojmë atë... Si keni përdorur pa kriterë? Po. I dinim shumë gjera që u folin aty u dinë. Mostrat që I nënshtrohen analizave, merren kryesisht nga tregu I Lushnjës, ndërkohë që I njëjti kujdes duhet të tregohet edhe për pikat e tjera të furnizimit si divjaka dhe këmishtaj.